Madhe, madhe, madhe. Paknaqësia gjithë këtyre serbëve po ka efekt edhe brenda kësaj ndërtese para të cilës po protestojnë. E mos funksionimi plot i gjykatës themelore të Mitrovicës është tema që të martër i ka mbledhur antarët të Komisionit për Legjislacion. Si pas kryetarës të këtij trupi, Albulina Haxhiut, gjykata në veri është jo funksionale që nga vënja taksës 100% ndaj produkteve serbe. Andaj e akuzoj këshillin gjyqësor të Kosovës për mos veprim. Që ju nuk keni kry detyrën në përputhje me kompetencat që i keni, për shkak se është dashur që të ndërmerni masa ndaj gjyqtarëve që veprojnë sipas urdhrave të Serbisë. Po ashtu, ajo përmendi gjyqtarët Zoran Bavić dhe Rushica Simić, të cilët sipas saj paguhen por nuk shkojnë fare në punë. Ndërsa Nehat Idrizi, kryesues i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, tha se u janë dërguar shkresa gjyqtarëve në veri që të përmbahen nga paraqitjet politike. E për gjyqtarët që paguhen pa punuar, thot se kjo ka ndodhur më herët. Ajo është vërtet ka qenë, po tash nuk është, ka ndodhur. Edhe unë vetë, domthonë, mas një kohë jam njoftu që jam pagu dhe gjyqtarë, po shqyona, para se mu integruje gjyqtarët të verit. Nga këshilli prokurorial, mohuan se prokurorët e veriut janë duke i bojkotuar vendet e punës. E ministri i drejtësisë Abelard Tahiri pranoi se situata nuk është normale me ndodhitë e fundit, por se ekziston plani B për ta tejkaluar atë. Momentin që ty në gjyqtar të largohet, atëherë ti do të më fillu procedurën e zaventimit tina. Momentin që ty në kryetar të komunës të largohet, ti do të më fillu me u përgatit për zgjedhjen atë pjesë Kosovës. Javën e kaluar u raportua se bashkë me kryetarët e komunave veriore kanë dhënë ndërheqje edhe gjyqtarët serb të asaj ane, por që më pas u mohuan një gjë e tillë nga Këshilli Gjyqësor dhe nga ai prokurorial.